Qartë. Zoti Kureshi, kemi pasur një tjetër tryezë për reformën zgjedhore midis Oert Bylykbashit dhe Damian Gjiknurit. Një tryezë e cila, me sa duket, nuk ka përfunduar me sukses. Ka ndryshuar diçka në qëndrimin e demokratëve përsa i përket reformës zgjedhore? Pra, insistoni tek koalicionet para zgjedhore, por jo vetëm, apo jo, nga isa kuptuam nga deklarata e Oert Bylykbashit. Duhet që e qeni qartë, përveç se koalicione kërkon dhe listat e hapura, pa tjetër, kështu që te kjo pjesë së pari njërë duhet rikthehet koalicione, nuk mundet ky sistem zgjedhor se prodhon jashtëzakonisht, jo realitet, asaj që çfarë shqiptarët votojnë dhe asaj çfarë marrin përfaqësim në parlament. Realisht, kush është në opozitë dhe kush është kundër kësaj qeverie, nuk e pse ky sistem t'i penalizojë dhe gjithë votat shkojnë aty, pra të shkojnë tek për të bërë deputet, tek ata që nuk i votojnë fundi e fare. Po që kërëm dhe zgjedhjet e fundit, po të marrësh të sistemin e 2009-ës, me i diferencë, do të kishe, do të ishë, sot do të ishë në tira bëllancë, do të ishë 69-69-2, pra do të bëndë diferencë në Tom Doshi, po të ishën po me të numre që ka në dhe shifra që ka në 2021, dhe nuk do të kishëm një kryeministë që tale nuk vinte kur, po do të ishë detyruar të vinte se duke të kalon të qofë dhe një ligjë qofë se një prej të do të mëngon dhe parlament. Pra do të kishim një pozicion tjetër, një ndryshim tjetër në qofë se do të ishte skema 2009. Se njëta gjë, edhe tani, nuk ka, ose do të gjithë një kod i rizë zhjithor një komplet i ndryshme këj që është, ose do të bëhet mundër i këthimi koalicionëve gjithë që është mundër për quar realisht sepse hakun të i zoti, dhe për një gjithë tjetër se kohët e mullojnë dhe sistemet zgjedhore duhet i përshtatën dhe kohës në cilën ato prodhohen. Kështu që ka ardhur koha që duke qenë se ka një sër parti të reja të futura mendojnë e tregë që cilët kërkojnë një tjetër sistem zgjedhor. Unë mendoj që minimalisht gjithë të partijë opozitare duhet të qojnë votën në opozit, pra kundër qeverisë në qofë se do të ketë një gjithë tjilë. E kuptohë. Pavarësisht se kjo është dëshira pas të vullnetit gjithë partive opozitare. Por, një sistemi tjilë në qofë se do të qëndroj një sistemi tjilë, penalizon, jo edhe partinë demokratike, se është problemit e partinë demokratike, po penalizon opozitën në të nësi. Përqasja e majorancës si duket përsa i bërket koalicioneve parazgjedhore dhe cilat janë mekanizmat për të ushtruar presionin e dur? Absolutisht, një nga mekanizme për të ushtruar presionin e duhur pa tjetër që janë protestat, ngritja jo vetëm e opozitës e partisë demokratike për gjithë shoqërisë shqiptare për të që ndodhin. Unë kisha rastin tisha dje në Kosovë dhe atje pash që nafta shënonte 1,26 € që me, po të themi, po të që një me një se euro ka rënë poshtë lekut, po të që një me një është 126 lekë. Kurse të negë nafta është akoma 110, pra një distancë për 200 km është, për mos folë, në Gjermani që është 1.6, me shmimet dhe me lojën e tenorit tjetës që kanë ata, kurse në Shqipëri vazhdojnë tjetë akoma 1.9, pra për këto dhe shumë tjera ju e patë, se sistemi mjekësor kemi në sot, sa për bëndë të leksion gjithë mjekëve rama, pra për gjitha këto duhet të grijet qytetarë, kjo është mënyra se si mund të imponosh një qeverisje, atë të shka duan njëzit, në qofë se njëzit nuk dalin, në qofë se njëzit nuk protestojnë, në qofë se njëzit nuk kërkojnë pa tjetë ndryshime ato që ata shqetësojnë për ditë, pa tjetë që do të ketë ndryshime. Përse unë një gjë që më shqetëson do të them, do të bëj publike, jo vetëm Facebook, në gjitha mënyrat nga fërtore e parlamentet, tek unë një mundësia, tek ju ku mjë vetë mundësia, pra të gjdo njëri, si pas mënyrës vetë, e thot atë që shqetëson. Të ne themi pëse së të kërkojmë të mirat. Ne kërkojmë bëjmë më të mirë në absolute, pa tjetër që mund të ketë mirë sa të dush, po ka të qia pa fund dhe pa limit, gjë që nga e qenësës e fundit e pa që ka 400.000 shqiptarë më pak se 2011 që jetojnë në Shqipëri dhe kjo është një lajmë i trisht për gjithë. Po të marim të qenës, po unë besoj se shifët janë ndryshë. Jo, të shumë da... Pra, për gjitha këto pëse do të zgjedhim të largë.